6 pacientë nga 43 të infektuarit me COVID-19 sa janë të shtrirë në klinikën infektive ka nevojë për oksigjenoterapi, derisa një nga ata është në kujdesin intensiv. Ministria e Shëndetësisë gjatë ditës ka pranuar donacion nga UNICEF një kontingjent me masa mbrojtëse për personelin shëndetësor. Në klinikën infektive të qendrës klinike universitare të Kosovës, aktualisht po mjekohen 43 të prekur nga COVID-19. Të katër infermierët e infektuara më parë me koronavirus janë në gjendje të mirë shëndetësore, prej të cilave tri janë në klinik, ndërsa njëra është e vetë izoluar në shtëpi. Për momentin në kliniki kemi 23 pacientë të shtrirë që janë konfirmuar me koronavirus. Gjendja tyre shëndetësore, shumicës prej tyre është e mirë. Kemi 7 pacientë që janë në oksigjenoterapi dhe kemi 2 pacientë në gjendje shumë të rëndë që janë në kujdesin intensiv të klinikës sonë. Njëri nga këta pacientë, tashmë ju kemi informuar ditë me radhë që është e intubuar dhe është në gjendje jashtëzakonisht të rëndë, ndërkohë që edhe pacientja që kanë ardhur brëm nga Komuna Prizrenit është në kujdesin intensiv dhe është në gjendje të rëndë. Për momentin nuk është e intubuar, është në një formë tjetër të dhënjes oksigjenit, ne e quajmë forma jo invazive të oksigjenimit, por edhe gjendja saj paraqitet shumë e rëndë. Gjatë ditës UNICEF dhuroi 3.6 tonelata masa mbrojtëse për personelin shëndetësor në Kosovë. Ky kontingjent përfshin dorëza, maska kirurgjike, maska me mbushje të dendur e mjete të tjera mbrojtëse. Në këtë situatë krize që po kalon jo vetëm vendi ynë, kanë sjellur ndihma të mjaftueshme PPM, Personal Protective Materials, që do të thotë që personeli shëndetësor të ne, tani e tutje, në këto ditët në vijim, nuk do të ketë më asnjë problem, asnjë pengesë për sigurimin e këtyre materialeve dhe sigurimin e shëndetit e tyre. Po gjithashtu, si që jeni njoftuar, edhe Bashkimi Evropian, OBSH-ja dhe shumë organizata tjera deri tani kanë filluar procedurat Banka Botnore dhe besoj që si Ministri e Shëndetësisë, gjithashtu me 10 milion euro të ndara nga qeveria, ne do të kemi materialet të tila se paku për 3 ose 4 muaj të arshëm. Ndërkohë filluan të bëhen analizat qytetarve të kthyer nga vendet të ndryshme të botës, të cilët janë tash e 2 javë në karantinë në qendrën e studentëve në Prishtinë. Gjithashtu, sot janë liruar boksierët e Kosovës, të cilët qëndruan rreth 2 javë në karantinë në Konvikte. Fshati Korish në komunën e Prizrenit është lokacioni i radhës në Kosovë i futur në karantin pas konfirmimit të një rasti me koronavirus. Kronika në vazhdim Sjell Holci. Fshati Korish është vendosur mbrëmë në karantin për shkak të një rasti me koronavirus, por që nuk dihet burimi infektimit. Në këtë lokalitet, policia është vendosur në 5 pika, duke bllokuar hyrje dhe daljet në fshat me qëllim të parandalimit të përhapjes së virusit, njoftoi zëdhënësi drejtorisë rajonale të policisë në Prizren Shaban Osmanollaj. Situata është e qetë dhe stabile në fshatin Korish, në komunën e Prizrenit. Ju dini që ne kemi pranuar një vendim të ministrit të shëndetësisë që fshati Korish të shpallet zonë në karantinë dhe policia ka ndërmarrë masat në bazë të autorizimeve ligjore, duke krijuar pikat e statike dhe të mbikëqyrjes në këtë fshat. Aktualisht ne mbikëqyrim në këtë lokalitet me 5 pikat të kontrollit, domethënë gjitha hyrjet dalit të fshatit Korish janë të kontrolluara. Drejtori komunal për emergjenca dhe siguri në Prizren, Faruk Daka, i cili është nga ky fshat, thot gjithashtu se situata është nën kontroll dhe bashkë me drejtuesit e bashkisë lokale jemi mobilizuar që të respektohen vendimet e organeve përkatëse nga banorët. Momentalisht situata është nën kontroll, mjekët presim që të bëjnë testet e personave që kanë pas kontakt me pacientën e fjalë. Me 6 pacientë si dëshirojm shrim shpejt, po ashtu edhe ne si fshat jemi organizuar ose jemi mobilizuar që ta kemi situatën në kontroll. Bashkia lokale e fshatit sot formon një mini shtab lokal këtu që të jetë sa më afër banorëve të fshatit. Ndërsa sa i përket neve si komunë, si institucioni komunë, si drejtori emergjenca dhe institucione të tjera që veprojnë në komunën e Prizren, jemi duke angazhuar që të gjendemi pranë banorëve, varësisht me nevojat dhe kërkesat të tyre që i kanë.
Ndërkaq drejtori i Spitalit Rajonal të Prizrenit, Afrim Avdaj, thotë se pacientës 70 vjeçare, e cila është konfirmuar si e infektuar me COVID-19, i është ofruar shërbim shëndetësor i kompletuar dhe më pas është transferuar në klinikën infektive në Prishtinë, ku ka rezultuar si e infektuar me virus COVID-19. Pacientja prej momentit të ardhjes në spitalin tonë, i është ofruar shërbim shëndetësor komplet, është konsultuar me të gjithë specialitetet relevante, si pas patologjisë për kacet saj, ajo ka dhe disa smundje tjera kronike, që kanë qenë arsyet për mesilës ajo është dasht të hospitalizohet dhe të trajtohet në hospitalin tonë, ka qenë me hipertension arterial, me diabet mellit, dhe më pastaj për shkak të ndryshimeve në grafinë e mushkërive, për shkak të një infiltrimi mushkëror, është kërkuar konsultim edhe me pulmologun, me shkak është hospitalizuar në repartin e pulmologjisë, pas konsultimit me infektologun dhe me rekomandimin e infektologut, pacientja është dërguar për në qendrën klinike infektive në Prishtinë, fillimisht për diagnostifikim dhe më pastaj edhe për tretment të matem. Që i bie që pacientja pas ndërmarjes së masave diagnostike, konstatohet që është me COVID-19 dhe vazhdon tretmanin në qendrën klinike infektive në Prishtinë. Pas marrjes së konfirmimit nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik të Kosovës se pacientja 70 vjeçare është infektuar me COVID-19, dy mjek dhe një infermiere e Spitalit të Prizrenit ndodhen në vetë izolim, ka njoftuar drejtori Avdaj. Ndryshe, në Prizren deri më tani janë konfirmuar 3 raste të infektuarve me koronavirus. Këshilli i Bashkimit Evropian emëroi edhe zyrtarisht Miroslav Llajçakun, përfaqësues të posaçëm të BE-s për dialogun Kosovë-Serbi dhe për çështjet e tjera rajonale të Ballkanit Perëndimor. Këshilli i BE-s njoftoi se detyrat e përfaqësuesit të ri special të BE-s do të jenë arritja e një normalizimi gjithëpërfshirës të marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Mandati fillestar i Llajçakut si përfaqësues i posaçëm i BE-s për dialogun Kosovë-Serbi do të jetë 12 muaj. Më parë presidenti Hashim Thaçi ishte deklaruar kundër emërimit të Llajçakut në këtë pozit. Slovakia është njëra nga 5 shtetet antare të Bashkimit Evropian që nuk e ka njohur Kosovën dhe emrimi i tij në këtë pozit është parë si penges në procesin e normalizimit të marrëdhënieve Kosovë-Serbi. Pas shkarkimeve të antarëve në përbordet e ndërmarjeve publike nga ana e qeverisë së Kosovës dhe zëvendësimit me antarë të rinj, disa prej tyre antarë televizijës Vetëvendosje, sot gjatitës ka pasur reagime të shumta nga shoqëria civile dhe partia më e madhe opozitare PDK. Zyrtarët e qeverisë së Kosovës ndërkaq janë arsyetuar se në këto borde emrimet janë të përkohshme. Shkarkimet e bordeve të ndërmarjeve publike ujësielës e rajonal Prishtina, posta e Kosovës dhe infrakos nga ana e qeverisë Kosovës dhe zgjedhja e me pastajme e përbërjeve të reja në këto borde, gjallën reagime të shumta. Partia Demokratike e Kosovës i ka quajtur vendime politike të qeverisë në ikje. Shkarkimet e bordeve të ndërmarjeve publike në mënyrë arbitrare, pa ndjekur asnjë procedurë para prake ligjore, janë provë e dyftyrësisë e kryeministrit në ikje që në pushtet ka ardhur me premtimin e forcimit të sundimit të ligjit. Partia Demokratike e Kosovës deklaron se këto veprime e qojnë vendin prapa duke rënuar përpjeket e drejtanishme për të ndërtuar borde sa më profesionale që shmangin punësimet e militantëve partijak. Shqetësim për emrimin e ish kandidatëve për deputet televizijës Vetëvendosje në borde publike, shprehu edhe Instituti Demokratik i Kosovës, kërkon që urgjentisht të ndalet kjo praktik. KDI po ndjek me shumë shqetësim veprimet e qeverisë në detyrë, e cila në kohë të pandemisë COVID-19 po vazhdon me shkarkimin e bordeve ekzistuese të ndërmarrjeve për t'i zëvendësuar ato me njerëz të subjektit të tyre. Vendosja e figurave që më parë ishin kandidat për subjektin politik Lëvizja Vetëvendosje në zgjedhjet e fundit është në kundërshtim me ligjet e këtyre ndërmarrjeve publike dhe në kundërshtim me premtimin kryesor që bordet do të çkapen nga politika e do të jenë funksionale, të pavarura dhe me integritet. Për shkarkimet dhe për emrimin e bordeve të reja, reaguan edhe vetë bordet e shkarkuara. Bordi i shkarkuar i ujësielësit rajonal Prishtina paralajmëroi padi në gjykat, pasi që si pas ti vendimi për shkarkim është i jashtëligjshëm dhe me qëllim që këtë opozita të plotësohen me militant televizijës Vetëvendosje. Edhe bordi i shkarkuar i postës së Kosovës vlerësoi se qeveria në detyrë bëri shkarkimin e këtij bordi në mënyrë arbitrare, të palishme dhe krejtësisht me motiv
motive politike. Ndërsa në qeverinë detyrë të Kosovës thonë se këto borde të sapo emruara janë borde të përkohshme dhe duke qenë të tilla, antarët e këtyre bordeve emrohen e nuk zgjidhen me konkurs të hapur. Ideja dhe logjika këtyre vendimeve ka qenë që këto janë emrime para konkursit të rregullt. Për me rast qeveria Republikës Kosovës tashmë ka premtuar që një gjë e tillë do të ndodhë në më pak se 6 muaj apo brenda 6 muajve, kur do të ketë një konkurs transparent dhe të hapur për përzgjedhjen e antarëve të këtyre bordeve. Personat të cilët janë emruar në këto pozita janë personat të cilët ne besojnë kanë integritet të lartë profesional e personal. Edhe kryeministri në detyrë Albin Kurti tha se këto ndërmarrje publike tash kanë borde të reja e profesionale. Gjithnjë sipas kryeministrit në detyrë, këto borde janë të përkohshme dhe do të merren me shkapjen e plot nga shpërdorimi dhe luftimin e krimit e korrupsionit brenda tyre. Kujtojmë se qeveria në detyrë në mbledhjen e fundit ka emruar bordet e reja të ndërmarrjeve publike, atë të ujësjellësit rajonal Prishtina, të postës së Kosovës dhe Infrakosit. Vetëvendosja nuk i është përgjigjur presidentit Hashim Thaçi, i cili dje kërkoi caktimin e mandatarit të ri për formimin e qeverisë me kushtetut, nuk është dhënë një afat kohor për dërgimin e emrit të mandatarit të ri. Njohësit e kushtetutës thonë se nga ky vakum kushtetues dhe duke i parë qëndrimet e vetëvendosjes, vendi mund të futet në një krizë të thellë politike. Presidenti Hashim Thaçi është në pritje të një përgjigje nga vetëvendosje për caktimin e kandidatit të ri për kryeministër. Nga zyra e presidentit nuk u deklaruan se deri kur do të apresin vetëvendosjen për këtë çështje. As në vetëvendosje nuk treguan nëse do të i përgjigjen pozitivisht presidentit apo jo. Ndërsa dje kryetari i vetëvendosjes Albin Kurti tha se do të i përgjigjen presidentit në një moment të përshtatshëm në këtë kohë virusi. Në kushtetut nuk specifikohet afati kohor se kur partia fituese, në këtë rast vetëvendosje, duhet ta dërgoj emrin e kandidatit të ri për kryeministër tek presidenti. Profesori universitar një herë shënjohës i kushtetutës, Mazlum Baraliu, vlerëson se vetëvendosje duhet të veproj në një afat e arsyshëm, duke i hapur kështu rrugë për formimin e qeverisë së pakicës, gjithpërfshirëse apo shkuarjes në zgjedhje. Është një afat i arsyshëm e para derisa të bën koordinimet, konsultimet, pregaditjet, variacionet, mundësit, hulumtimi mundësive për ta bërë një qeverisje. Ka zërat e tillë pas mocionit mosbesimit që mund ta përkrajnë një qeveri të pakicës të vetëvendosjes, ani që mendoj unë që nuk është zgjidhje, por mund ketë edhe një solucion tjetër, bie fjala që të mendohet dhe të vendoset në organet e vetëvendosës që mbase nëse nuk ka ndonjë zgjidhje tjetër më të mirë dhe nëse nuk ka disponim për shkurën zgjedhje, sidomos tani kur nuk dihet fundi dhe përfundimi i këtij problemi kësaj sage të pandemisë, që të shkohet në një solucion të një qeverisje gjithëpërfshirëse, në të cilën mund të përfshihet vetëvendosja ose jo, por që të hap rrugë në mënyrë që të veprohet dhe të konsolidohet gjendja dhe të mos thellohet kriza e cila tashmë është thjesht në horizont për të mos thënë që jemi në një krizë institucionale. Eksperti ligjor në Institutin Demokratik të Kosovës, Florent Spahia, vlerëson se janë dy mundësi, njëra që vetëvendosje të refuzoj emrin e kandidatit dhe presidenti të kërkoj mandatar të shumica tjetër e partive parlamentare. Revizia vetëvendosje ka një opcion që pasi të shqyrtoj gjitha mundësit të refuzoj dërgimin e emrit apo mandatarit tek presidenti Republikës që t'i hapë rrugë presidenti të Republikës që të shkoj ose të kërkoj mandatar të rinë nga subjektet tjera politike ose që të shkoj vendin në zgjedhje. Pra janë dy mundësi, është normalisht në diskrecionin e presidentit, edhe pse gjykimi i gjykatës kushtetuese e shtën presidentin që të gjejë më të mirën e mundshme dhe të shmang zgjedhje. Profesori universitar Mazlum Baraliu thotë se nëse vetëvendosje zvarrit dërgimin e emrit të kandidatit të ri për kryeministër, presidenti mund ta dërgojë lëndën në kushtetuese. Ai mund të drejtohet, ka të drejtën e tij, por Gjykata Kushtetuese tashmë është përcaktuar dhe deklaruar që për çështjet e tilla, procedurale dhe të afateve të caktuara, nuk do duhet i drejtoj askush,
sepse ajo merret me qëndrueshmërinë verdiktore, vendimarrëse. Në konsultim me presidentin Thaçi, liderët e partive politike, LDK-s, PDK-s, AK-s, Nisme Socialdemokrate, AKR-s dhe përfaqësuesit minoritar, janë shprehur pro formimit të qeverisë gjithëpërfshirëse, por vetëvendosje kërkon zgjedhje të parakoshme, pas kalimit të pandemisë. Për shkak të pandemisë, ekonomia e Kosovës do të psojë rënje, mes që do të ketë zvoglim të hyrave nga diaspora, rënje të investimeve dhe të fuqisë blerëse, kështu thanë drejtues të Bankës Qendrore të Kosovës në një konferencë për media për zhvillimet në sektorin financiar pas paraqitjes pandemisë me COVID-19. Banka Qendrore e Kosovës ka marrë një sërmasash për klientët në kohën e pandemisë. Guvernatori Bankës Qendrore Femi Mehmeti siguroi se bankat kanë mjaft para të gatshme, ndërsa ato janë dezinfektuar. Theksoi se në asnjë rast bankat nuk duhet të rrisin tarifat e tyre. Kjo ka ndikuar në ndërprerjen e aktivitetit të shumë sektorëve ekonomik, duke lënë bizneset pa të hyra, përderisa detyrimet e këtyre bizneseve vazhdojnë të jenë aktive. Gjë që rrezikon aftësinë paguese dhe mund të shtyjë ato edhe drejt dështimit. Në të njëjtën kohë, punojësit e këtyre bizneseve rrezikojnë që pjesërisht apo plotësisht të mbesin edhe pa pagat e tyre, pa vende pune, që njëkohësisht do të ndikojë në rëmjen e fuqisë blerëse të konsumatorëve. Në këto kushte, kur kërkesa për kredi bie, po ashtu pasiguria për të ardhmen rritet, pritet që të ketë edhe rënje të kreditimit nga institucionet financiare, duke ndikuar kështu në zvoglimin e një burimi shumë të rëndësishëm të financimit të konsumit dhe investimeve. Guvernatori Bankës Qendrore Mehmeti tregoi edhe se sa do të ketë rënje të rritjes ekonomike për shkak të COVID-19. Bëri të ditur një varg masash të marra për shpëtimin e ekonomisë së vendit në këtë situatë. Parashikimet tona janë që edhe njerë po thamë të kemi një ullit të rritjes reale ekonomike prej -2 deri në -4 për vitin 2020. Nuk do të ketë masa ndëshkuese për shtyren e këstit. Nuk do të ketë masa ndëshkuese, nuk do të përkesohet gjendje në regjistrin e kredive, gjësit rejtingu në regjistrin e kredive. Këtë do të adalojmë se përket interesit e regullt. Interesit e regullt logaritet, mirë po me pastaj do të shpërndohet në përperiulla, masi që të kalë e kriza dhe do të jo përmeni herë. Edhe banka vje kemi bo me dije, në takimet e shumë të që kemi pas, respektojnë këto vendime në mënyrë shumë korrekte, për arsye se pas përfundimit të kësaj krize, e që unë po shpresoj dhe po besoj që do të përfundoj shumë shpejt, ne do të fillojmë ekzaminimet të sesila bankë. I pyetur se sa është numri i atyre që kanë aplikuar për shtyrjen e këstëve të kredive, Mehmeti tha se nuk ka numër të sakt, duke bërë të ditur se ka ankesat e bankave, për shkak se po kërkojnë shtyrje të këstit ata që nuk kanë vështirësi financiare. Kryetari i PDK-s Kadri Veseli u takua me kryetarët e odave ekonomike, tha se PDK-ja do të iniciojë seancë të jashtëzakonshme të kuvendit të Kosovës, që do të mbajë javën e ardhshme për të miratuar një pako që të ndihmohet sektori privat gjatë ballafaqimit me pandeminë. Ndjekim në vazhdim deklaratën e tij. Shqetësimet e ndërmarrësve janë shqetësime të thella të mbi 70.000 ndërmarrësve, rreth 280.000 punëtorëve të sektorit privat, cilët po rrezikojnë, po rrezikohet veprimtaria ekonomike këtyre ndërmarrësve, po rrezikohen pagat, po ashtu e 280.000 familjeve në Republikën e Kosovës. Kjo është arsyeja e takimit, ne nuk do të rrim duar kryq, Partia Demokratike e Kosovës do të ndërmerë hapat konkret për të kalimin e kësaj situate. Qysh javën e ardhshme, Partia Demokratike e Kosovës do të ndërmerë iniciativen, do të kemi seancë të jashtëzakonshme, për mes cilës ne duhet të miratojmë një pako veprimeve ekonomike dhe financiare që ndihmojnë këta ndërmarrësit që Kosovën në ballafaqimin e vetë me pandeminë e bëjnë suksesshme ta të i kalojnë edhe në aspektin shëndetësor, por edhe në aspektin ekonomik.
Kompanitë rajonale të largimit dhe grumbullimit të mbeturinave në nivel të Kosovës kanë shprehur shqetësimet e tyre lidhur me gjendjen për të cilën po punojnë në kohën e pandemisë duke kërkuar nga qeveria dhe komunat ndihmë financiare. Përfaqësues të kompanive rajonale të heqjes dhe grumbullimit të mbeturinave konsiderojnë se qytetarët duhet i kryejnë obligimet e tyre, pasi ndryshe nuk do të kenë mundësi të funksionojnë. Shprehen shqetësimin që këto kompani nuk janë të përfshira në pakon emergjente të qeverisë. Flas në emër të 7 kompanive, flas në emër të 2000 punëtorëve të kompanive që ditë e natë punojnë në grumbullimin e mbeturinave, asë një moment nuk është ndalë shërbimi, po në një mënyrë shumë ofenduse edhe zhgënjyse jena anëshkalu nga skema. Sea Drama nga kompania Ekohigjena në Gjilan, e cila kryen shërbime në Anamorav, tha se kanë rënje të shkallës e inkasimit të obligimeve të qytetarve. Kemi pas si kompani diku një shkallë të inkasimit afër 90%, tash kemi rënë një shkallë të inkasimit rreth 40%, që do të thotë është situatet dramatike financiare për ne. Ndërsa duka gjenë hetemi nga kompania Pastërtia nga Ferizaj, undal tek aspekti shëndetësori punëtorve që grumbullojnë mbeturina. Rreziku është potencial që edhe ndonjën nga punëtorët e kompanisë do të infektohet me këtë virus dhe që do të na sjellë në situatë të rëndë më pastaj sepse do të ketë frikë, do të ketë rrezik që të ndërpritet edhe puna. Përfaqësuesit e kompanive rajonale për heqjen dhe grumbullimin e mbeturinave u bën thirrje qeverisë dhe komunave për ndihmë financiare. Në programin e mëngjesit për ditë të mbarë në Radio Televizionin 21, Yll Blakaj, kryetari i rrjetit të bizneseve shqiptare në Evropë, foli për ndikimin që ka pas koronavirusi në bizneset shqiptare, ai po ashtu foli edhe për masat lehtësuese për bizneset që kanë ndërmarrë Austria, që kanë ndarë rreth 36 miliard euro. Si është gjendja e bizneseve, do thotë, sa ka rënje të ekonomisë së bizneseve shqiptare? Në fakt, këto dy javë të para të koronavirusit, si duket veç, kemë fillu me i kalu mirë spaku në Austri, për flasa dhe në shtetet gjermanofolse, ta është i ndritu prej cytë nga ekonomia, edhe shteti ka marrë masa shumë të forta, do më thonë, për mbajtjen e bizneseve në nivel të mirë, që mund të fillojnë prapë të punojnë. Mune me paramendu që është 2-3 javë ose një muj mas me bazë një aktivitet, asë një qarkullim. Kompanitë më dha kanë ilshu punëtor në këtë abaj që i thonë këto, ose në një orar të për të reduktum. Firmat kanë rëmje dheri në 80% qarkullimit të tyne, edhe të ashtë është faza 2 ku po fillojmë të imkembën ose të ambrojmë ekonomin. Edhe një që shqiptarë jemi te për të prekur nga kjo, pasi shumica punojnë në për ndërtimtari, ose në për gastronomi, ose në për biznesit tjera, cilat jenë konë, gastronomi ashtë komplet e mbyllë, ose këto lokalet, restoranet, kafet, edhe në për ndërtimtari, prej kësa jave ka fillu pak dishka të levizë pozitivisht, si pasu dhës ekonomike të Austrisë, për flasë për në Austri, ne kemë fillu pak të rinjallëm, do më thonë të fillojmë me një kapacitet vogël të punojmë me ato masat që veç i përmenda ma herë, edhe kështu, besoj që do t'ja dalim. Sigurisht që bizneset do të subvencionohen nga qeveria e shtetit të Austrisë dhe shteteve të tjera, po besoj që kur jeton në një shtet të fuqishëm, edhe rastet tila pandemit të i kalohen më letë. Gjithsesi, me gjitha të dhe është ma fështirë me menagju se një ekonomisë e Austrisë ose Gjermanisë ka dhe kërkesa të për të mdoja. Unë me ndojë që shqete sa ma të vogla e në kanë ma letë me menagju këtë situatë, po me gjitha të masa duhet me i marë. Qeveria këtu nuk e kalon në mëshirë të koronavirusit ekonominë, ka ndo 38 miliard euro si pakete parë, vetëm për 3 mujorin e parë për ekonominë. Vlenë të kësot edhe pak si informatë që për bizneset që ka një punëtor,
3 muaj gjendame ka 2000 euro, pa kthim, do më thonë ato biznesi që kanë vetëm një punëtor deri në 5. Një deri në 5. Mund ta marrin më njëherë, një subvencion prej 2000 euro çdo muaj, do më thonë 3 muaj të arshëm deri me datën 15 qershor, kjo paketa parë, kurse për biznese më të mëdha, për 3 muaj janë ngri sigurimet. Janë ngri tatimet, do më thonë nuk ka kamata për mos pagesën e tyne, nuk vjen edhe flet pagesa, po edhe për mrenë për 3 muaj punëtor që cilët nuk kanë muaj të punojnë në këtë kurzarbeit apo në kohë të kufizuar që e përmenda, 80% do t'i merë shpenzimin shteti. 80% të pagës të tyre? Po, të pagës plot të tyre, kurse 10-20% do i marim nasi si pëndanës tyne, me një marveshje që punëtor t'i mbajmë në firmë, mas t'i largorojmë për firmë. Do më thonë, kjo dhe të është shumë e qartë. Qofë se ti e ki dikon për 10 punëtor edhe i mbajmë firmë, e ke qitë lutjen për ne që i ki në kohë të kuvizumet punës, nuk mune me ba aktivitet në tyne, dikon 80-90% do i merë shteti komplet pagën e tyre, pjesën tjetër do e paguimë. Dy deputetë të Parlamentit Evropian kanë përshëndetur heqjen e taksës nga qeveria e Kosovës dhe njëkohësisht kanë kërkuar heqjen e vizave për Kosovën. Ndërnjohës të integrimeve evropiane në vendin tonë thonë se teknikisht e mundur që të ndodhë heqja e vizave për Kosovën në këtë vit, por kjo tashmë varet nga vullneti politik. Dy deputet të Parlamentit Evropian, Romeo Franz dhe Viola von Kramon Taubadel, shprehën kënaqësinë për vendimin e qeverisë së Kosovës për heqje të tarifës 100% për mallrat nga Serbia dhe Bosnjë-Hercegovina. E quajtën hap të rëndësishëm që mund të qojë drejt rifillimit të dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Shefi i delegacionit ndërparlamentar për Kosovën, Francë dhe raportuesja për Kosovën në Parlamentin Evropian kërkuan që BE-ja të liberalizoj vizat për qytetarët e Kosovës sa më parë që tjetë mundur pa marë parasysh situatën politike. Ndërnjohës të integrimeve evropiane në Kosovë, këto deklarata nga Parlamenti Evropian i shojnë pozitive dhe si pas tyre janë vazhdimësie për krahjes për Kosovën. Kërkesa është që një kohë të konsiderushëm që të heket taksa ndaj Serbisë dhe është e kuptushme që ata do të përshëndesin një gjest të tillë, ndërsa saj përket po ashtu edhe liberalizimit vizave, Komisioni Evropian, por edhe Parlamenti Evropian, janë dy institucionet të cilat tashmë kanë konfirmu që Kosova ka zbatu të gjitha kriteret për liberalizim vizave. Gjithashtu ne e dim që fjallën e fundit e kanë shtetit antare, të cilat përfaqësojnë në këshill, dhe vetëm ato kur të vendosin, atër mund të heke të bërë largimi i vizave për Kosovarët. Tarifa që nga vendosja e saj ka qenë në kundërshtim me çdo dokument të rëndësishëm në rrugën tonë evropiane. Ajo ka qenë në kundërshtim me frymen e marrëveshjes stabilizim asociimi dhe ka shkelur rregullat e marrëveshjes së tregtisë lirë CEFTA. Që nga viti 2016, kur Komisioni Evropian ka rekomanduar liberalizimin e vizave, Parlamenti Evropian në vazhdimsi ka mbështetur liberalizimin e vizave për Kosovën. Prandaj reagimi i fundit i Parlamentit Evropian, respektivisht të dy deputetëve, eurodeputetëve të Parlamentit Evropian, është vazhdimësia për krahjes Parlamentit Evropian për Kosovën. Vasulli e Shasha mendojnë se teknikisht është e mundur që të ndodhë heqja e vizave për Kosovën këtë vit, por kjo varet nga vullneti politik. Gjermania është një shtet i cili ka përkrahë Kosovën prej para luftës e para pavarësisë, gjatë pavarësisë e vazhdon ta përkrahë, kështu që Gjermania sigurisht do të luajë një rol të rëndësishëm, është shumë e rëndësishme ne si Kosovë ta shfrytëzojmë rastin edhe të Kroacisë, por edhe të Gjermanisë, definitivisht të Gjermanisë duhet të tentojmë që ta fitojmë liberalizimin e vizave dhe është e mundshme teknikisht, nëse ka vullnet politik, është e mundshme edhe politikisht,
që të ndodhë gjatë prezidencës Gjermanisë. E kemi një mundësi, e kemi një dritore për një vendim potencialisht pozitiv në vitin 2020. Për shkak të prezidencës së BE-s nga ana e Gjermanisë, duke mos pas parasysh që Gjermania tani më është vlerësuar pro, është rreshtuar pro liberalizimit vizave për Kosovën. Kosova aktualisht është vendi i vetëm qytetarëve të së cilës nuk mund të udhtojnë pa viza në zonën Schengen të BE-s. Dy viktimat të reja nga koronavirusi janë regjistruar në Maqedoninë e Veriut. Viktimat janë burra, njëri moshës 68 vjeçë nga Tetova, dhe tjetri një 70 vjeçar nga Kumanova, sipas njoftimit të Ministrisë së Shëndetësisë. Ata ishin me sëmundje kronike, kështu numri i të vdekurve me koronavirus në Maqedoninë e Veriut ka arritur në 13, ndërkohë janë regjistruar edhe 46 raste të reja të infektuarve, duke ngritur në 430 numrin e përgjithshëm. Këto dhe informacione tjera e keni në portalin rtv21.tv. Miru pafshim.